format që do shikojmë në vim, është një format që shërben për hedhjen e gjendjes fillestare të llogarive të klientëve dhe furnitorëve. Konfigurojmë fushat që duam të jenë të shfaqura, por në kategorinë dhe llojin i lëm defaultet të pashfaqur duke qenë se do plotësohet njësoj për çdo rjesht. Eksportojmë formatin. Vendosim numrin, datën dhe dhënat e tjera. Data mund të jetë një datë që ne vendosim për hedhjen e gjendjes fillestare, por sugjerohet që të jetë data e parë e vitit, pra 1 janar 2020 apo i secilit vit që ne duam të importojmë të dhënat. Llogaria kundërparti është gjithmonë bilanci fillestar. Kodi klientit dhe i furnitorit duhet të jenë kode që ekzistojnë në program, që të bëhet lidhja e dokumentit me kodin e subjekteve që ne duam të regjistrojmë gjendjen fillestare. Vendosim nëse është tepricë debitore apo kreditore, monedhën dhe është monedha e llogarisë së klientit. Vendosim vlerën e tepricës, edhe pse monedha është lek, sërish kursin e plotësojmë me 1. Vlera në monedhën bazë do ishte vlerë shumëzim për kurs. Njësoj do plotësoj edhe për një klient që është në monedhë të huaj. Do të kemi parasysh këtu se zakonisht tepriça është debitore për klientët, por nëse kemi një gjendje negative, mund të plotësojmë debi dhe vlerën me minus ose kredi dhe vlerën pozitive. Ndërsa për rastin e hedhjes e gjendjes së furnitorëve, tepriça normale është kreditore, por ndiqet të njëjti sugjerim në rast që vlera apo tepriça është negative. Vendosim kursin dhe vlerën monedhën bazë. Importohet në ambientin e importit duke zgjedhur kategorinë ku bën pjesë dhe është veprime me klient dhe furnitor dhe formatin që punuam. Kontrollojmë nëse është plotësuar si duhet dhe importojmë dokumentin. Mund ta gjejmë te regjistrime, veprime klient furnitor dhe lista. Diçka që duhet të kemi parasysh është dokumentat kanë si konfigurim fillestar që të vinë të formatit draft. Pra duhet ta gjejmë në listën e draftit dhe ta riruajmë dokumentin. Nuk vjen direkt i ruajtur ndryshe nga klient, furnitor apo çdo kartel tjetër që ne çelim.